Përshëndetje të dashur shikues të radio televizionit Alpse. Edhe sot në intervista speciale jemi me një fytyrë publike, me një punëtor në administratën shtetërore. Dhe ajo është Ardian Mazhego. Ardian, mirëseardhje. Mirëseardhje. Nga vjen dhe kush është Ardiani? Ardian Mazhego vjen nga Malisheva, prej Kosovës. Është 40 vjeçar. Për shkak sene ndryshme u detyruam të ikëm në Suedi në moshën 5 vjeçare. Do të thonë jeni ardhur shumë i rinë në Suedi. Po. Cilat ishin hapat e parë në Suedi? Hapat e parë ishin të vështirë, më kujtohen pak a shumë shteti i ri, gjuha e re, mos komunikimi me fëmijë tjerë, në parashkollor e kujtoj si sot në fillim ku shkojsha qajshna, se së mëshna me komuniku me thmi tjerë, me punëtorët si punojshin në qerë dhe po. Mas i kam qenë na qiri ku ku marrë dha pet, gjuën e kom su shpejt edhe ku ki mujt tani me komuniku me thmi tjerë, me shok shoqe, atëherë normal si gjithë shka ka shku ma letë. Ardian, se jeshtë rinia juaj në Suedi, largë vendlindjes? Rinia i me largë vendlindjes, si thash për fillim, ka qenë e shtirë, po por apet mas i shkenca, vërdetan edhe vetë, si ku so ma i rije, si ku të vjen një një vend, tri, as ma letu shtimsojsh gjuhën e tjera. Rinia jem ka qenë e mirë, ky shteti zhvillun, me gjitha mundësit, ju më ka shumë i angazhum ma sportit, futbolin e du shumë, po edhe sportet tjera, gjithë që më ka një njeri që e kom adhuru sportin edhe akoma adhuroj. Jeni njeri sportiv me fjallë? Po, ashtu. 10 vite e kom luft futbol vetë një ekip në qytetin, ku jetoj prej ditës parë si kënë ardhë në Suedi, në Amstad. Sporti unë pëlqen shumë e i kushtoj shumë kohë, të shtë ju në ashtë si aktivist, por si shikus ma shumë. Cilë është përgatitja ju e, Ardian? Përgatitja ime, unë kum shku shkollët mes me këto ekonomine kom kry, pas taj shkencat politike në shkollën e Amstadit, shkollën e dartë e Amstadit, dhe tani pas taj filloja të punoj si mësus në Laholm, ku shkova një intervist, puna ka qenë për me dhamë mësim në gjuhën Shqipe. Unë s'kum shku asë njëherë në shkollë në gjuhën Shqipe, por baba, familja, ma kam su gjuhën, shkrim, lezim, shtu si kushkova ato, pash, shka doj më më pytë këta, kur far diplome s'kum shkru si kom, pi Shqipërisë ose pi Kosovës. Kur shkova ato, thëtën komplet andryshu punësimi. Po, thash, pse e marrë ashtu? Po, nuk kem nevoj për gjuhëmtare mësus, po kem nevoj për mi mësu në zonë sa të sodes. Thash, po hala ma mirë në shkollimin e kom kry këtu. Edhe pranova dhe ja fillova me mësu në zonë sa sodes, po në atë klasë kishë nga njëherë edhe fëmi nga Kosova. Nga Shqipëria. Sa ishte e vështirë një rritë mjërët me fëmi në atë ku? Vështirësi të është do të me pas një kujdes të veçan dhe i fëmive edhe ku je pak i ri, pak me temperamente sene, do të me mëndu disa herë para si të vepran, po ishë në i përgaditën, me studiu kishë në studiu ko gja bukur mirë, shtu si nuk këmë kara që fështirë, më kara për kondër të në shumë letë, se si e qujke edhe shefi jem, drejtori në atë ko, e ki një stil unik në pedagogikë në tante, ku qyshi mësën thëmin. I në dëgjën me vëmendje, në ashtë edhe qërë mësusa i dëgjën me vëmendje, po vërtetja kushton në kohën me në dëgju sinqert shkathet në zonësi. Edhe ku të hasë një problem, ki qef me zgjellë problemin minihere jo me që ma largë, se atëherë i qka
veshtërsan sendet. Ardian, ju në ndërkohë zgjodhët me i hyjë dhe politikës. Qka të bëri me i hyjë politikës? Pikrisht partisë moderate. Une gjithë që më ka interesu në qysh funksionën shteti, qysh funksionojnë komunat, si funksionën gjitha dhejtë një vendimi për me marë për njerëzit që jetojnë këto. Kom lidzu gjithë shtypin më kam su shumë sene, jo vetëm një shtyp, po disa shtypin ndryshme, medium ndryshme, për me bo një bingje, gjithë e kom pas një bingje, një alternativ vetë, a s'ken mujt me bo njërë ndryshme, qitë njërë, gjithë që më ka kom pas një dëshirë të madhe për me mujt me kontribu. Arsyja se... Me kontribu ndryshimit, do më ta. Po, absolut, absolut. Kom mendoj edhe kom mendu si muj mi dhënë të mira këti vendi, se këj vendu më ka prit mu me dur të hapën, edhe ta shtjoni mundona në atë aspektin ti me jakësy të mirat e këti vendi që ka i komarë. Pse hasa në partinë moderate, a ka shumë e thjeshtë, edhe si në politikë jam shumë i ri, dy vite prafërsisht, zërtareshtë, po për moderat gjithë kom votu. Se i du punën, kom qef me ba atan shka ushtë e drejtë, nuk kom qef me zgjedh problemet gjithë mendima, nuk kom qef me zgjedh gjithë problemet me rritë taksat, se dikur e ka një kofinë, nuk pa flasë për parti tjera, po besoj si për deni, për anën e majtë si pa foli, zgjedhja ty me gjithë një rritë taksat. Jumë për një liri njerit, mas me kofizu njerit, me pas drejt me zgjedh qëfar shkolla do me shku, të cili dentist të me shku, të cili mjek të me shku, e partia jem i dëmë këto puna. Nuk e shef privatizimin si një send keqë, po si një opcion tjetër. Ti ndoshtë me zgjedh dentistin e shtetit, mund të zgjedh. Do në të zgjedh dentistin privat, mund të zgjedh. Do me thonë, mas me kofizu njëri, me pas liri, edhe mi u letësu njerëzit biznise regulora si i ka në këtë shtetë, se jo është shumë regla, shumë taksa pagujnë, dohet mi u ditë të miren e bizneseve, se bizneset e majnë këtë vendë. E për atë arsye, u vendosa për moderatë si në rini, se zërtaresh, si stash, vishë dy vite i kom në moderatë, po prej rinis, prej si kom drejt vote, prej si ja kena njësë me mësu, se këto herët ja njësë me mësu për politika. Në vitet e para të shkollës, e njësë me folë për parti, qysh funksionën shteti, prej atë saj moshe, ku ju mbaj vedishëm, si e kom zgjedhë qitë partijë dhe jom krenarë. Dhe vitin e kalum u kandiduat për deputet në parlamentin suedezën nga partija ju i moderatë. Se erë dhe dhejtë kandidimi, kjo jo vetëm që me interesën mua, për besë që e interesën edhe teleshikuesve. U propozuat nga partija, apo fillimisht duhet të hecesh me disa hapa tje, me nëj kurs, apo si vjen dhejtë kandidimi në parlamentin suedezë? Në partinë time funksionon kështu si normal, do të me shfaqë interesin. Partijat merë në pytje, e ka një këshela të një jërisit, merë pytje, ti në të vestan, kush je, shka dalë me arë, qësh ishe senet e arshme, qësh ishe senet aktuale, edhe si në bazë përgjigje që ju bon, ata të vendosin list me një numër, e caktojnë numërin. E si së pëlqen ty për shemblë që je të fusin në listë nëmër 19. Thojnë, a je d'akord? Thush jo, atëherë, ose duhet me marë qatë vend si ta të saktojnë, ose duhet me dhëndër hiqe, edhe hinqe të kosh. Pa, sështë e mund shme këtu që me intervenu të kryetari partisë dhe me shku me nëmër më naltë? Jo, për jashtu së funksionan kështu dhe së besaj si duhet me. Do më thonë, nëse kryetarin e partijës e kje shok, nuk ka vlerë për numër ndorë në listën e
për zgjedhur vetë për parlament? Jo, jo. Puna, këto, se puna do të me tregu me dëshmu vetën se rëtjeti e aftë edhe i zoti për më rritë në listë asë ma lartë. Po normal, kontaktet, kush i mohan kontaktet, nuk e thetë vërtetë. Normal, si so ma gjatë je kam parti, ki kontaktet ma të mlaja. Po prapë si prapë, ti edhe kryetari, edhe one, do të me shku me bo intervisten për kandidaturë, për nëshës prana në partia. Ardian, sa kishit përkrajen e bashkëdetarëve tanë këtu, pikrisht në Halan, në komunën në ku ju dhe jetoni, dhe kishit shpallë kandidaturën, sa morët përkrajen e tyre? Dhe gjë kështu, në krahina Halan, dhe si është për si kom kandiduone, se listat jonë të mbyllëra, do me thonë, jashtë Halandit nuk kanë drejt me votu njerëzit për mu, normal si kënë mujtë me marë një fletë të hapur, e me shkru hem një temë, aja qënë peshë tani ku të ndohen postet në mrena partisë, ku ndohen postet komunë. Po jo që vlerësohet në votime? Jo, jo. 181 vota i kom gjithësësi në krejtë krahinën e Halandit për me shku si deputet në parlament. Ju më ka gjaj shgënjyn, për asyje se di sa shqiptar jetojnë në Halandë, po edhe për asyje se edhe për etnicitetet tjera, se unë kam qenë, e kom jetu në Hamstad me një vend si 35 vite, kom punu në Lahol më si mësus 8 vite, kom punu në Hyltebruk, do me thonë, jo në mena teritorin e Halandit, kom punu në qytetën ndryshme, kom pritë shumë a shumë, normal, se nuk e kom pritë me pas këtë numër asë të oltë, kom shpresu dikon 600 vota, si mas keçti, e si me ka top, ili një 1.000 vota. Për më futë në parlamentin e Suedis, si prej moderatëve, si në bazë rezultatit zgjedhor, unë ke vytë afërsisht 2.300 vota. Do me thonë, unë ka shumë largë me ata shka e këmë. Do me thonë, asë që e kemi ndu që mundesh me shku me votat në parlament? Nga që keni qenë në numër e ndorë shumë poshtë, në duke? Numër 19, kom qenë në listë, mas ka bofësha. Por, për ata, nuk ka pas lidhje edhe me ka numër i fundit në listë, ose ti, si në bazë rezultatit zgjedhor, ti kishë në marrën e 2.300 vota, unë sot ishë në deputet në parlament. Po, unë e thashton nga që ti tha, kam pritë për me marrë top 1.000 vota. Në 1.000 vota për sërin nuk të shkoje... Jo, absolut, ashtu është, se thoi njerëzit, po 2.300 vota letë, nuk është letë. Do në angazhim, do në punë shumë, kjo është hera partë, ashti unë e kumboni analizë zgjedhore personale timen, partia e bënd dë veten, unë e bëjt timen. Pikrisht këtu po du me dalë, ku me ndonë se haset në probleme, dhe qka kishit me ndryshu nëse me një pjesë në zgjedhet e tjera parlamentarë? Punë, ma të e për punë, ma të e për punë, me dalë, me njëftu njerëzit, me komuniku ma shumë me njërë mediale, si me Facebook, Instagram, Twitter, e qka njën këtu. Unë thëmë dë vërtetën, Facebookin e këmë si një vjetë. Nuk jëmë ka aqë i bajtëm basë këtu medjume sociale, rete sociale, nuk e më pëlqejnë atë aspektin, po vetë, jom tipi tilë, jom si... I ke pasi unë bje kohë? Po, unë e kom ku me që kohën, po ta shte i ku kuptu se i ko si dush me arrejtë si politikan, dohet me pasë, dohet me ka maj angazhun në rete sociale ma tepër, aja është një për atymve vendimeve si unë do të ndryshoj, ose do të kandidoj në tjetër herë. Por, kjo njëherë për momentin, mas zjedhjeve, e kom një vetin, jo fort mirë, si ju më kanë shumë i shgënjyn, po, kjo, tashti mas
analizës së sene, ku me ndu ma tepër edhe, do të punoj akoma ma shumë. Po të pysë si një politikan shqiptare në Suedi, qka kishtë të me ndryshu të politika shqiptare? Po bjen pak me kesh bashkim se ku qëllojmë në vend lindje, e din njerëzit si ki studiu shkencat politike, mirësh pak me politikë në Suedi, ki kontakte, ki njohëri, edhe të pysin a përjep ti mendimin ton, edhe është një lami si diskutuat ato në ambient të dyshme, e jep shpjegimin. E në fond të bëjt ti si e këtu nuk i din sen. Po bëbur mirë, po pse më pëtë të pra mua? E në atë aspektin për me jetë për para, do të pak, jo pak, po koza shumë me ndryshime në Kosovë në Shqipëri. Do më tënë me një fjallë nuk duhet hamendje politike, po duhet shkencë politike. Shkencë politike, zdo me zonë se ata si kënë studiu shkencët politike, din me sile, me ju politike, absolut nuk batom ato, po kësi e ki studiu atë lami, dishka din. Edhe ku ta pyt një njeri, edhe ja jep për gjigjen, mas mja qitë krejtë poshtë, sëllë si nuk jeton edhe vepron bosh në vend lindje për shkaket ndryshme si atë dëtëru me ike me lëshu vendin, po mi respektu ma shumë mërgatin këtë shkojmë në atje në vend lindje, edhe mi këshyrve shtetet si kem pas progres pozitiv, si më për shembl Kroacia. Kroacia, e dim, ka jetë kogja për para, mi këshyrë për këto shtetet e ishë Jugoslavisë, për rreth për Balkan për gjithësi, pse kënë shku për para? A bënë një analizë? Po, i kënë marë mërgatën, shka kënë studiu e shka kënë vëpru e shka kënë ditë si mund me kontribu për venin vetë, i kënë këthy, i kënë marë edhe disa vendorë, se edhe në Kosovë, në Shqipëri, me e fjallë, me e fjallë, edhe e kënë trurin. Po, edhe e kënë bënë një miks, e qaj miks i ka që për para. Kurse në Shqipëri, në Kosovës, nuk ka si miksi. Ka raste shumë pak, ku njerëzit jenë këthy me kontribu për vend, po mërëna një shumë kohë të shkurtër jenë këthy, prapë shumë të zhgënjyrë. Se ata jenë këthy për me punu drejt. E ku të punan drejt, pak spedojnë atë drejtësit e na, e qaja është pak, do të mi hapësyt edhe popli, edhe jo veç me, thonë, krejt është keqë e keqë. Kosë një është keqë, ti politikanin e dënëm veç me votë. Ndryshue, jepja që dërkona, mas voto asë për hatër, asë po voto për atë njeri si e meritan, e si vërtet beson, si kam e ndryshu dishka. E shtu si kishna dëshiru me pas një mix t'il, si për shambull, si e ceka për atësin, po kosë e gjojmë në një mix, halomat mirë, atë më vjenë mua endë ma mirë edhe gëzohëm ma shumë. Ardian, ne dojmë ju lagu pak politikës, ndë e këthejmë edhe njëherë punës. Po. Qëfar punon për momente, Ardian? Unë punoj për arkën e sigurimit, takse tatimorën, edhe trustin, si e qujmë për penzionera, si në administratat të shërbysit gjithë qytetarve, si kanë pyqjet ndryshme këto lamisi i ceka, e do me thonë, mi ndimu me aplikime për ndim banisa, mi ndimu për aplikime ndim si rinë shpe e je prendë me thmi, bojmë karta identifikimi, pyqë përgjigjëm për taks private, biznese, në këtë aspekt. Ku delë në penzi, vjenë pyt mu, sa më delë penzi, janë... Me në fjallë, je si konsulent. Po, ashtu mund në që. Adrian, cilë është mesajë juaj për teleshikosit tanë në Suedi? Mesajë është si vazhdani, punani, shqiptartë në Suedi, vitet e fundet, kogja mirë, jonë të hecë për para, edhe gëzohëm, krenohëm, kur shkoj në ledhe konferenca ndryshme, edhe sho të pak të 2-3 shqiptar tjerë. Atëherë vjen vërtet mu krenu.
fakultete ka mjaft shqiptar edhe krenohëm. Ku ja kum nisun për shembull në fakultet, jena ka 2-3 vet. Ku e kum mbaru fakultetin, unë kënë qenë mbi 40 vet. Do me tha, ajo është për më krenu, punoni, edhe atëherë suksesi s'ka qarë parë. Mendimi juaj për radio televizionin e parë dhe vetëm Alpse? Ju përgëzoj për këtë iniciativë, është e nevojshme ta di njerëzit çka bëjmë me nenë, me gatë, çka ndodh këtu me shqiptarët që jetojnë, veprojnë këtu, edhe mas me hezitu, po vetëm me punu, edhe në këtë aspekt tani njerëzit si na quajnë neve analfabetës, a ne për vend lindjes, e dëshmojmë me punë, me mediume tila, shumë iniciative mirë, e di si keni vështërsi shumë, po edhe ato jonë të kalushme edhe vish suksese, ju të shumë. Ardian, në falemderoj që ishit. Ju falemderoj. Pra, që kusë ndëruar, ishim me Ardian Mazrekun, punëtor në administratën shtetërore, dhe njëkohësisht edhe politikan. Këtu ndahemi bashkë, natën e mirë dhe mirëmbrëmje.